Sa i përket ministrive, ka të bëjë më tepër me mirë funksionimin dhe vlerësimin se si ministritë të caktuara, disa që janë bashkuar kanë funksionuar mirë, vazhdojnë të jenë të tilla, disa është parë se mund të ketë amalgamime apo bashkime, bashkëdyzime të ndryshme, mirë po nuk ka, pra nëse nuk gaboj kanë qenë 2 ose 3 që është dashur pra të ndahen apo të rikonfigurohen në mënyrë që të ketë funksionim me sinergji më të madhe. Pozitat komuniteteve jo shumicë u takojnë me kushtetutë. Pra patjetër që momentin që janë deri në 12 ministri u takon nga një ministër, në momentin që kalon numri 12 ministrive, atëherë duhet edhe një ministri shtesë u takoj komuniteteve jo shumicë, këto përcaktohen me kushtetutë. Pra nuk është që ka të bëjë me diçka të tillë. Ajo më tepër ka të bëjë me mirë funksionimin e ministrive dhe sinergjitë që mund të krijojnë bashkimet e departamenteve të ndryshme.